ndryshimin e sistemit ta me ka ndryshuar mjaft dhe fjalori. Jan fytur mjaft fjalë të reja, shprehet pa përdorura më parë, pa njohura për ne. Dhe ne nuk themi më tani për shembull paraqitje, por themi performancë ose fjalën siklete kemi zëvendësuar me stres. Po, madje as fjala fqinjësi nuk përdoret më, por përdoret jetë në komunitet. Dhe të jetën në komunitet që sapo the ti e përfaqësojnë më së miri Rimi dhe Ramadani. Bazë e pju, oje me gjanë kafsha. Zbrit poshë se ka onë, zbutë si kafsh vetek dhe rrim luani. Ada qake që bërta, qake, qake që bërta të zdo tullët. Zbrit me shpirët e zbrit mos më rrim apa pëngjeres mu. E, qa thrata ne me më kni unë. U zemre, pas këndru shpiti? Jo, po kom në rrë seks, që pas këti sot me? Zbrit po shzimra se kam pirë. Qarë ke bome? Kam pirë. Top bestaf kulla. Qarë ke bome? Kam pirë, mo zemra! Qarë ke bome? Qarë ke bo, qarë ke bo? Kam pirë, mo zemra, o ime! Po kupin gratë alkohol me! Ajde, Rimo, ajde, qatë kësejmë ne i gjomë rapë, qatë kësejmë? Qatë kësejmë, o? Qatë kësejmë ne i gjomë rapë? Më kësejmë u shpirëti. Më kësejmë u shpirëti se jam bushur aqë shumë sa i qikë të me tundësh delë dhe më fare. E, mos më falë më këshu se opë tironë si vjetë është gjena një vërdalë me të kësejmë rapë shtë. Se kom që në këthej mrapqun! Që në këthej ke mrapqti edhe se di kam unë? Ja da të regërëm! Tengjere, kusia, kazona! Se vje! Qarem delë për para i këthej mrapq kur unë s'ke din! Au, për ato që të bëjnë dhurat shpirti, qa i bënë? Që i ka për menjet keqe. I këthej dhuratën mrapq! I këthej dhuratën mrapq? E po, kësa i dhuratë nuk i reziston do të zemre ime. Ja! Shikaj, e? Po kur t'ka pia me dhurata, pëse s'pi për t'it me shikton, ha? E, bra, po si këtë dhurata bëjmë vetëm një erë në jetë. E, kopili, pas ka të thura. Erdha, Rimo, erdha! Ajdi, zemë, maestro, mjep një muchacho sala Ramadanos! Shpartheri, mo shparthe, ka dhurato! Shpartheva, zemra, gjithi për ty! Ma jetë! E do, zemra! Ma jetë! Me jetë, prit! Ha, ma jetë, mo, ma jetë, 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 në një balit të shi! Ta japi saq me balit Ramadan, le për rushi! I që atërim saqë, se mu shëjtoni! Nuk e mu shëjtoni, për e mu shërim saqë, që ta qa saqin me saqin me shpiti. Më e vesh apës më e vesh? Rimo, se bosi burë mi gru. Unë gruja jote? Qa tho me, qa tho? Unë gruja jote? Ma jetë, ma jetë. A si e! Unë sot jam i qipë qi mashkull. Ja me ja. O zotë që kam pjenë. Sa ne paske delë leprin ti që e paske bo luane? E kam delë leprin e kam bo... E për këtu ndarën rrugët tonë e Ramadan, le për rrushin. E të për para ke mërim? Rrugët tonë atë ndame kanë qenë mërim. U rrugën e bijozit të rrugën e mutit. E të për para ke mërim, thash? Ti të mashtrosh mu 1 000 000 lek për ushtrin e lushnjarit. A të rrim rapq? Musë më ka mashtru politikanët, po mashtroket. O zotë që kam pjenë. Api komët bëj spakatën, thash? O, ku ti hap komët, unë mërim, ku di me e bo spakatën, kjo zanot jo, ti di me u hap! O! Me të vra, kjo nuk e japin as lajmet, mërja! Ramadan, le për rushi, thash këthi u më rapqë? Pa më rapqë me jena, sa më rapqë e dike ti, son si dikam! Më rapqë, fare më rapqë! O qa mrapqi më homë më pësus? Mrapqi tash, aty stop!
Kontroll, kontroll për lekë mbajtje pa leje. O do m'japësh paret, o do të marrë në derin mu këtu. O ti do me mush durët, apo do me mbratashi? Ha, shpinë ti, që do të mush durët nuk diskutohet, po do të marrë dhe likët që m'ke marrë për 15 vjetë. Ori, mos e na Tiron, sa djetë, ori, mos na falliqë. Ti nuk je Tironës. Ti je Pijos Gji, Matrapas, Dalavera Gji. Ti nuk i duesh fare Tironës. Qa thome, qa thome? Nuk i duesh fare Tironës, tem. Pjerë marim ti e di. Mare vesh! Ori, ma. E të përpara. Po në të kom rrit me këto dur, marim. Po të kom majtë më prejnë, ma. E përra. Je pjara ma doni, tatate. Se po na qo për lesh, po na vetë. U me aftë pika, ojda. Asier! Asier! Ramadan Lepërushi! Po të fletë rrim kapsha! Shpirti! E të përpara. Për që e ka marrë në të me luto pa luftë, është kujton ti? Paret këtu shpi... O, zotë, së kam pi, sot e mi shqipë. Po, kush da me pi, më shëjton, më kush da, më që ke bënë kaqurelcve? Po, kaqurel kam pi për anë jem, bo kaqurel. Se më ka dalë kaqureli nga nervat. Mu të mashtosh ti... Po, si shke tuet për njëri, ti të mashtosh njërzit. Ke 15 transicion që vetë me e bolë gje mu. Ko mashtrurim? Ke mashtru, bo i faftyr! Po, për anë jem e taj me vdekërim. Ja, për të vdek, nuk e për të vdek. Do të tërëprarim... Tërëprarim, ma! Atë mësoj s'ti, nuk se të më tërëpnosh. Mi e për na i 100.000 lek borgë. Që të në vitorë kur dalë më rrugë. Ja, ma e. Po, kur me jeshe pare të borgë, nuk të vitë të tërë patere. Jo, valaj, po ta shi e kuptova që pas kom qeni papë të tyrë. Pra ne mi e për na 200.000 lek që të në vitorë. Mjaf, ti dojtë a fejmë unë. Po, unë që tënë. Ti dojtë thush... Më falë, rrimi, po do t'i japë legët me mundësin e falë që më paracitet. Do t'i japë, rrimi, po ku t'i gjej, ko më gju? Si ku t'i gjej? Si ku t'i gjej, më? 1.000.000 legë për javë që a i bone? Lujta blofin e botrorit, të rrimi. Blofin e botrorit me parë, isha në asja ke vu Hollandës. Po pëse së mëse me gazde, po nja vu në Kostarikës. T'ka pitor legë i ere mirë. Kostarikës, 1.000.000 legë me parët e mirë ati? Ta shi do t' Me ropë shpirë, Ramadan Kapsha! Om ke gjithë palet të ashtim për zoni, o si kam bërë... Se këto bëllmezat kur pi nuk flasin me meni, flasin me bërëth mërë, o vështirë! Palet tu të ashtim për... Ku t'i gjej, ma ku t'i gjej, prit sa fitoj të rona Champions League-ën, prit! Sa fitoj të rona Champions League-ën, do t'i japë! Champions League-ën, do me thos do m'japë që asjirë! O, mos më malko mu nga Tirona, se kam ta fitu! Me rrëza që gjej pare, si... Po t'i gjej, ku t'i gjej... A ka në i Tironës në salmët në abin e i lek mërjau! O, me! Një mo një iri mërjau, o, me ka në një mërjau! Jebja, se shkipti marrë në opja, ko! A jepi në i lek mëse në brau, me la këtë Tironë para më donë! Po s'lejmë Tironë që ty dhe... E, mërim, mërim, shifre, ka në i tjetër! Rimo! $100, Rimo. E që më se ne? Që e ka falë të më duket. E që do ditë... Sa lek bëjnë $100? 100.000 lek. E në sa më duhet më me dhonë të ashe? E në 900.000 lek. Bjeri pra ti plëcëme në tirap. Asi! Ta shi do të... Ulli patalonet! Valaj, e që rinë pësko ma si lek poshë atyre. Unë meritoj më foliq, më keq mërim, më keq, me më gjujt me naj 500.000 lek shbalit që më zdi nga të shkoj mërim. A shu, e bo do të foliq më në kësit ty në gjithë për nësa me këtu. Ta shi do të foliq. Hep ta maju në arme nërim. Naj që mi. Fjeri. Na 200 vit tut ka vetja të vit. Foliqe. Na dhe 300. Po nuk meritoj më foliq ka shpak, me meritoj foliq më shumë mërim. Më shumë do të cik. Më shumë. Më i cik. U s'kam më bjerë i qikë. Ui, ma më bjerë... Heq mi i ku zogu prej durësh, Maria! Ti i ku zogu prej durësh, heq për para kësh pje ime? Se aty ke likët e? Aty kam likët. Valaj nuk vjeri ma aty, se i rëzishëm sot. Aty do vish për kokën time, se kam pirë jam i 100% mashku. E shaf. Aty do të fëllish këtë fa heq para. Mirë, mërë. Heq para. Heq para. Publicitet. Publicitet.